Është festë, dhe sigurisht kur është festë, ka edhe ditë pushim, sepse janë festa zyrtare, 28-29, a sot është 29-nëntori, i bie që gjithë administrata ka 4 ditë, shkollat pa diskutim gjithçka, kanë 4 ditë pushim. Jo vetëm administrata. Unë e quaj administratë të tërë. Jo vetëm administratë. Po gjithsesi, ka nga ata të cilët zgjedhin për të pushuar dhe për të festuar. Pushimet zgjedhin t'i bëjnë jashtë Shqipërisë në këtë periudhë dhe janë të shumtë. Ka dhe nga ata të cilët vinë nga jashtë dhe vinë në Shqipëri për të festuar. Dhe është ky dyzimi i përhershëm, ose le ta themi ajo pikpyetja e madhe. Quhet vërtet patriotizëm nëse ti feston festat e nëntorit jashtë Shqipërisë, pra nëse shkon ta zënë për 28 nëntor dhe feston në Stamboll në Turqi, apo shkon për 29 në Berlin, në Gjermani, apo edhe në Itali. Kështu që do ta diskutojmë sot, a dhe dashuria a mund të jetë nga jashtë shtetit duke festuar atje festat tona. Me të ftuarit tanë i prezantojmë pa humbur kohë Fiorida Zani. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Operatore turistike, ajo e cila do na japë çikta statistika. Pastaj do na tregoj të vërtetat e shqiptarëve. Para teje janë të gjithë transparent. Mirë se erdhe Reza Arcenaj, ekspert komunikimi. Faleminderit që jemi ne. Dhe mirë se erdhe Adela Hysenllari, faleminderit që jemi ne. Mirë se u gjeta. Kina njësi si gjithmonë t'ju kem. Nuk e di, këto panelet bënë për dite më të bukura bënë këtu. Për dite më të bukura. Por nuk jemi vetëm ne këtu. Botoxi. Do ndalemi tani për pisë, do këthejmë prapë të kju. Ha, që keni? Do të bukur mërë e jeni të tërë? Po pra, si që janë këto shërbimet estetike. Po fletë për vete, Rezi, në këtë moment. Po fletë edhe për mua, Albani refuzon edhe për ca ko. Unë bandoj edhe mbahem, po do dërzohem dhe unë. Duam të anisim të biset me një turistet të përjetëshme që nuk pyet fare për festa, a për, ku di unë, për evente, a zjo të uta Borova është në Singapur tani. Mirë mëngjes të utë. Nuk e di si është kohë. Po, ju them mirë mëngjes, po këtu është ora 6 e mbasdites dhe si shikoni mbasi me mu, tu erësohet rreth orës 7 të darkës. Është ky fakt sepse është afër Ekuadorit. Edhe do me thënë, mbetet ajo dita dhe nata, dimër verë është gati 12 orë. O, sa. Atere, unë nuk e di se si dukem në Pamin, sepse janë direkte nga rrugat, kisha dëshirë t'isha në Fullerton, hoteli një nga hotelet më të famshme të botës. Po kam zhjetë për tjerë në hajatë ote në një nga rrugët më të famshme të botës në Ocean Road. Dhe unë kur në kam ardhur për të parë në Singapur në 2012, kjo ka qenë një nga rrugët më të vlerësuara të botës. Pra nuk marrin vetëm artistët çmime Oscar. Po marrin edhe rrugët i bje. Edhe kulinaria në Michelin Star, po marrin edhe rrugët çmime Arvar. Dhe kështë të vlerësuar së rrugët më e famshme të botës. Dhe Uta, po ku e ke flamurin të ju se jemi për festa ne? Ojte, Uta, si është festa shërimit? Si feston ti për festa njerë? Si e bën ti këtë, si feston jashtë Shqipërisë? Po vjen kërë, po mund e disë sa vite kam që nuk jam asë njerë aty për festën e pambarësis dhe festën e shërimit. Dhe më kujtojt kërë ka qenë 100 ori, unë kam qenë në Lisbonë. Që kështu, sepse për ketë Albanë që është dhe një kohë me festën e Thanksgiving, ku e gjithë bota zbukurohet, dekorohet për festat e fund vitit, që kështu unë kam që në Singapur 10 herë, është era 10 që vi, dhe 6 herë kanë që në kohën e festave, si që është dhe danisë, përsa atmosfera është fantastike, unë pas Singapur të shkoj në Kuala Lumpur, pas Kuala Lumpur të shkoj atmosfera në Maldive, pra unë gjithmonë në timër zjetë dhe jem në vëndet në Gërota. Po pra te Uta, po ti në gjatë kësaj kohë, për më tepër në 28 dhe 29 nëntorë, që uston shpesh si shte dhe duke mbatë bënd herë në fundit që ke qëtu në Shqipëri, a e ke Shqiponjën, a e ke flamurin, a e ke simbolet, a e ke krenarin shqiptare, vete, apo e arronë se suapë? Ato flamurin e lëjtë gjithmonë të apur të këtë balkoni. Pra jam aty, nuk jam aty, fizikisht, me mëndje me shpirë, dhe balkoni im është i dekoruar si gjanë dhe balkonet dhe këmëshimbe. Flamurin është gjithmonë aty. Po si me ndonë ti, fakti që nuk feston asë njerë festat e nëntorit në Shqipëri, ose ke shumë kohë që nuk i feston, të bënë më pak atë dhe dashëse, të bënë më pak patriote ty, ndryshe nga ata të cilët në base jetojnë jashtë dhe këthe në Shqipëri? Unë them që jo, sepse nuk të bën, nuk ta jep dashurin për atë dheun, prezenca aktualisht fizike apo jo. Pastaj, ne u tharët, unë jam si shtot dhe Freudi, atë dheun më i mirë është aty ku jetohet më mirë. Tani, ne u tharët, lëvizim shumë.
Tash na bjen çik ndesh me festat. Na bje pak ndesh me festat, po. Qyse si. Po total tani festa e jon për ke, për shembull uni rastisa disha në Madrid kur ishte festa e pavarësisë, festa e lirisë në Gjuaj. Me 12 tetor sepse kisha shkuar për të parë një ndeshje dhe rastisa kisha aty. Por mos kujtoni se edhe madrilenët edhe spanjollët flisin kur ata kanë festat e tyre. Nuk ka rëndësi me çfarë përket ajo festa ose dhe gjermanët. Se po, do më dhe kam rastisur të jam shumë në Gjermani, në qesën e tretetorit. Po thënë, jo se ka ndodhur diçka në tretetor, por kur ka qenë Helmut Kohl, president dhe ram unë Berlinit, a i pyeti këta meteorologët, kur është një datë e saktë, sepse kam pyetur Gjermanët, pse keni zgjedhur tretetorin, kur është një datë e saktë që pak a shumë koha, do më dhe premton që t'i jetë, e thatë, sepse janë vënde që djetë klima e këto. Dhe ta zhjodhën një amër parë të torit, ta i zhjodhën draj oktober, ka zhjodhën tretetorin. Tretetorin, pra, edhe ta më tonë, dhe më thërë, po më ndoj që gjyrat kanë ndryshuar. Nuk ka të bëj, pra praktikisht nuk ka të bëj, ti ndihesh po aq patriote sa që ndihesh çdo shqiptar. Nuk ka të bëj. E kuptoj. Sepse njerëzit të gjithë i mezi i presin këto pak ditë të pushimit, lidhet një paket 4-5 ditore dhe duan të ikin diku me familjen, me shoqërinë. Pare do me thënë me qa janë që shëqëruar. Që kështu ne me zemër, me shpirt jemi nga Shqipëria, jo? Por ama me trup jemi dhe duke utuar, duke shijuar jetën, praktikisht i bje. Duam edhe të uftojmë, duam dhe të shëtisim. Duam, oj motër, duam. Ka të shijuar për të prekur, është bërë e gjithë. Duam, duam. Te ut, falemderit shumë për këtë ndërhyrje. Do të lë në Singapur, ta një vazhdo jetën dhe të presë studio. Dhe mbrëmje të këndshme. U të përpojnë djesë, vazhdo një bisedën aty me njëri tjetërin, një uroj festa të gëzuar. Falemderit shumë. Falemderit shumë. Gëzuar edhe ty. Edhe Krishtlindje të gëzuar, sepse unë do vinë në Shqipëri në janar, dhe gëzuar dhe vitin e ri. Është pak herët për të falemderit. Të përqafojmë. Lisbon, vino janar, vino mes janar. Takohemi janar, atër, falem derit. Mirë se të navish. Falem derit dhe gëzuar dhe ty. Fjori! E festojmë një janar, njëse të një dori. E vërtet. E nisim ka Fjori, të bisedë pasaj sigurisht e zgjerojmë, se nuk doja të ndërhynim shumë tek të uta nga Afrika edhe e komunikimit, mos gatroheshim. Praktikisht utojnë shqiptarët për festat e nëntorit. Kanë vite, kam rështë. Do thosha në basë periudës verës, është periuda që uthtojnë më shumë shqiptarët. Ashtu, o? Po, sepse kanë, përkon që të momën që të kenë 3 ose 4 ditë pushim, dhe mundohen të shfrytëzojnë për të parë një destinacion të ri, organizohen institucionet si sa mëndën për para kanë pushim, gjithë institucionet, edhe shkollat gjithashtu, dhe e shfrytëzojnë, ju se nuk janë atë detarë, po thjeshtë kanë mundësin, kanë kohën dhe mundësin për të parë të qka të re. Jo, e kam me rezin tani, se të pak në përstetje në këtë rast. Janë të rastar të gjithë. Ores, po, më thuaj të vërtetën, se ti ma thua ma të vërtetën, nëse nuk do të kishe rinjë për njëve të tua, do kishe i. Detar, nuk të bërën. Jo, unë qëndroj këtu për fesa gjithmonë, sepse për arsye pune. Po, ti ke organizime, po të mos kishe arsye pune. Por është vërtet që është se beti, me qënë se janë shumë ditë pushim dhe njerëzit gjenë alternativat ndryshme, si që për të pare dhe edhe variantet të reja. Por këtë festat tja që qëndrojnë këtu, por kam përshim që ka të bëj me ditët pushim. Dhe thëmë, kur ke një dy ditë pushim, shumisa qëndrojnë këtu. Ose mundonë. Dhe dhe shumë e rëndësishme që qytetet ose vëndet ku, dhe me thëmë, Tirana ka goxha aktivitete, është dhe qështje produktin, në fakt. Nëse ti si qytet organizon, jep, ofron një produkt mirë për fesat, pa tjede që do të reqesh ashtu si qikin, ashtu dhe vinjërës, vinë nga Macedonia, nga Kosova.